أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Vëllezër besimtar, ju përshëndes të gjithëve me eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, dhe e lusë Allahun gjelle shanuhu që në këtë ditë, pra para namazit të drekës, të ditës e djel me datë 7 prill dë vitit 2013, me lena Allahut dhe me ndihme në ti, duke u mundu që të sëqarojmë dhe duke vazhdu në ciklin e në tregimeve më të sakta dhe në gjarjeve më të vërteta që lidhen drejt për drejt me jetën e njerëzve më të mirë, e pa dyshim ata janë pejgamberët e Allahut Azza wa Jall. Tash me radhësat do të tregojmë dhe do të sharojmë për në gjarjen shumë të vërtet dhe tregimin shumë të sakt mbi tregimin e Shuaibit alayhi salam. Do të flasim për këtë pejgamber të Allahut Azza wa Jall, i cili vije me radh pas lutit alayhi salam, dhe luti alayhi salam si treguam tash në javë se ishte pejgamber të popullit së Dum, dhe populli së Dum ishte populli më shkatërrimtar, më ngatërrestar, populli mushrik i dhujtar, popull i shfrenuar, popull që kishte ndryshuar edhe trajtën edhe natyrshmërinë njerëzore duke lënë një zakon shumë të irrituar, shumë të ndytë dhe shumë të fliqur, për të cilin kemi bisetuar gjerë gjatë në javën që lam pas. Dhe kështu që Shuaibi alayhi salam vije tek populli Medjen, i cili ishte një popull që Allahu te bareke ve teala kishte dhënë mirësi të shumta këtij populli, kishte pasuri të begata, kishte një ambient për të cilin Allahu xhalla xjalaluhu tregon në Kur'anin famullart se ishin njerëz me pasuri shumë të madhe. Madje atë shumë kishin pasuri saqë në vend se ajo pasuri ti obligante që të jenë mirënjohës Allahut Dhul Gjelal, ajo pasuri dhe ajo pushtet që ata e gëzonin e luajti rolin negativ të ta. Ata u rebeluan, shpirtat e tyre u varfnuan, edhe të njëjtën në kohë ata u bënën popull me ndje madhë. Atë shumë filluan ta luftojnë të vërtetën, filluan të paraqiten me ndje mëdhenje ndaj pejgamberit Zotit Shuaibit alayhi salam, sa që do të avremi deri ka fundi se si ky popull u rebelua dhe maltretuan më të madhe pejgamberin e Allahut Shuaibin. Prandaj Allahu Dhul Gjelal në së cilin popull që dërgoj pejgamber, ju dërgoj nga gjiu familjar, ju dërgoj nga populli tyre, nga vendi tyre, nga vatani tyre, mënyrë që mos të kemi në pretekst se ne do të besonim pejgamberin në fjalë, po që të ishte nga populli ynë. Prandaj i thojnë dietartë se i vetëmi pejgamber i cili ka qenë prej një populli tjetër, s'ka qenë prej poplit ku është thirë në davet, ka qenë populli lutit e populli së Dumit, që kemi të regu se ka orë për mbretërisë se Babilonis, e kur kanë mërit të populli së Dumit, ka zbrit vahji prej Allahut Dhul Gjelal, se lutit do duhe me onajt e aj populli shkatërimtar. Kurse të gjithë populli tjerë, do thotë kanë qenë prej bive dë vendit, prej njerëzve dë vatanit, dë vetë aty ku kanë jetu dhe përsa afërmi e kanë njoftë, do thotë autoritetin e se cilit pejgamber. Pejgamberi Shuaib është njëri prej 4 pejgamberve që patën Arabt. Arabt këtë pejgamber, që kam posë, veç 4 i kam posë. E kam posë pejgamberin Hudin, e kam posë pejgamberin Salih, edhe e kam posë pejgamberin Shuaib, për të cilin e misët duke full, edhe pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili është pastaj për mbar njerëzinë dhe për të gjitha kohërat deri në ditën e kiametit. Kurse këto pejgamber të tjerë kanë qenë nacionaliteteve tjera. E shumica pejgamberve kanë qenë prej Benu Israilve,
për shkak se Benu Israil, e inshallah për javës tashme ose javës pasaj, do të flasim dhe do të himi ciklin e ri për pejgamber tek jahudit. Pejgamber tek Benu Israil, duke fillu për Jakubit, që Jakubi ka dy emna, ka edhe emnin Jakub, pa edhe ka emnin Israil, edhe sot e gëzojnë emnin, në bazë emrit e Jakubit, që në gjuhën hebreje Israil, dhe të thotë Abdullah, dhe të thonë rëbi Allahut, rëbi i Allahut Azza wa Jall. Mirë, për sot të flasëm për Shuaibin a.s. Oshë që di, se Shuaibi a.s. ka qenë njëri prej oratorve që nuk një historia botënore. A që ka ditë mirë me full, a që ka ditë mirë me usil, a që ka ditë mirë me debatu, sa shtojnë djetartë se Shuaibi a.s. ka ditë njerës ma dje dhe me hipnotizu pej muhabetit interesant. Ka ditë aqë bukur, rjedhë shumë e full, edhe oratori madhë, sa që pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, thëtë Abdullah ibn Abbasi, ka në Rasulullah sallallahu aleyhi sallem, ka qenë pejgamberi aleyhi sallem, idha dhukire Shuaibin, kure kanë përmen Shuaibin aleyhi sallem, ka thonë pejgamberi aleyhi sallem, dhe ke khatibu el enbija. A i ka qenë khatibi thutaj që mund hytëbën, a i ka qenë ligjëruësi i këtë pejgamberve. Këtë pejgamber mirë kanë ditë me full. Mirë po Shuaibi ka ditë mësë mirë ti me full. Prej këtë pejgamberve ka qenë mëj rjelshmi. Prej këtë pejgamberve ka qenë më oratori. Pse vlazër të dashur, sa Allah është i drejtë. Për shkak se, disa për pejgamberve kanë qenë shumë të fuqishëm me trup, e disa për pejgamberve kanë qenë shumë të dëpt në pomi dhe shumë të imt me i pa. E prej tyne ka qenë Shuaibi. Ka qenë shumë i vëgël me po, edhe ka qenë shumë fizikisht i dopt. Ma dje, sa herë kanë tentu me godit, me maltretu, ma dje dhe me rri, ma dje dhe me vra, i kanë thonë vesh për nadhime se i e shumë i imt, se lëmë për të posi e këshumë lëmë, popli vetë. Mirë po, a që ka ditë mirë me full, sa që i ka befasu të gjithë. Mirë po me gjithatë nuk e kanë besu një pjesë shumë e vëgël. O kanë ehlu me dje në kufarën, ja abudu në lejke. Që të thotë, popli me djenit, ka qenë kufar, pa besimtar, kanë adhuru një pëmë, të vreni. Dhe të thotë, popujt e ndryshëm, kanë adhuru gurë, do kanë adhuru rasa, do kanë adhuru pëmë, do kanë adhuru lëpë, do kanë adhuru gjithë qka tjetër përveç Allahut Azza wa Jall. E popli me djenit, ka qenë popli cili e pas kanë pos zëtë një pëmë, e cila ka pos emnin el ejketu. E ma djenë në disa raste, mund është me po, me thonë, popli e ejkes, për shkak se i kanë bo i badet, filon pëme, filon lisit. I në shku ato i kanë ronë sejtë, dhe i në shku ato i kanë kërku prej tyre, kanë kërku ndim, kanë kërku më mbroj pishërit, kanë kërku fëmi, si kur se sot, e vrej në disa, njerëz me bestytni, që letë e rezikojnë besimin e pastër, adhurojnë gurë e vore ku ta dihune, këta kanë adhuru pëmen el ejke. O kema kalli Ibn Kathiri Rahimullah, thët, Ibn Kathiri Rahimullah, thët, se kje pëm, njerë të nësilë rrëth tyne, i kanë lidhë gjona bestytënije, si loj hajmalije, si loj nuska i thuët, kanë lidhë ato, edhe kanë kërku fatët të ndryshme në përmet kësoj pëmë. Mirë për populli i ejkes, populli i Shuaibit, popull shumë pasonik, por shumë i untë, me gjithat pasunin që i kishen, prapë se prapë nuk mjaftonin. Qka bënin populli i Shuaibit, dilnin jashta vendbanimit të tyne dhe i grabitnin mallrat që leviznin në afërsi të qytetit të tyne. Ma dje, përvec se i grabisnin, përvec se i maltretonin, ata quen kuta u të rëk, ata quen cuba, ose kaçak, ose njerës të cilët dalin edhe gjithë shka e rezikojnë sigurin e njerëzve. Kjo është haram, është ndalume. Pa morë pasysh besimit e njerëzve, kjo është ndalume. Mirë po këta njerëz, logaritëm që kanë qenë pasunik të më të mojë të rajunit, përshka këse, në thamë se Shuaibi ka qenë Arab me priorë, dhe vend banimi ti ka qenë dikun, dhe thëtë, në gadishullin Arabik, në veriju në soj, dikun rrëth të buku të sëtëm, i cilë është brenda kufive të Arabi Saudite, këtu ka prezentu populli Shuaibit. Dhe populli Shuaibit, dhe të thotë me gjithë
arrogancën në besim, me gjithë idhujtarin që kanë posë në besim, ata kanë qenë popull dhe tjetë e ku mashtrus të mëdhej. Dhe të thëtë, Allahu Dhul Gjelal, rastin e ty në përmendën në surën El Mutaffifin, kur thëtë Allahu, vajlun lil Mutaffifin, vajhalli për ata që kur masin, i mashtroj njerës, nuk japin, edhe kur matin, paksojnë, por edhe kur peshojnë, lojnë mongu në peshuret e tyne. Këka gjuna i madhë, ai cili shet, ai cili do të thot, është në biznes, gjuna shumë i madhë, Allahu Dhul Gjelal për përmend, se njëri prej shkaqeve që ka shkatru Allahu popullin e Shojbit, përveç shirkut billa, ka qenë edhe se kanë qenë mashtrus të mëdhenjë në tregti. Kanë mashtru, kanë rajt, edhe në vend si mi au dhonë për shambull kaq litra, ju kanë dhonë me litër ma pusht, ose kaq kilogram, kanë paksu në kilogram të tyne. Allahu Dhul Gjelal e përmen fjallin e Shuajbit, kër ju kanë thonë atyre se keni kujdes, mos i mashtrani njerëz. Me gjithë këto pasuri, me gjithë këto jetë begat, komode që kanë posë ta njerëz, kanë qenë shumë arrogant, edhe të njëjtën ko luftetar kundrej të vërtetës. Luftetar kundrej besimit vërtet, kundër Shuajbit. Shuajbi, si qdo pejgamber tjetër, ka posë pak pasus. Shumë pak njerëz që te kanë besu, thojnë djetarë në gjishta, e kanë besu populli i Shuajbit, shumica të rebelum, përshkak se populli Shuajbit, dalim pi popujve tjerë, ka qenë popull shumë i madhë, popull edhe popull pasanik. E të njëjtën kohë të pasurit, atë shumë e kanë di vetën indiferent ndaj Shuajbit, sa që me asgjë si është mush me andja, se ky është pejgamber i Allahut dhe do të duhej me adhuru Allahun e vërtet. Pastaj, të dashurit e mi, sikur se çdo pejgamber që ka ardhur te popujt e vet, ka fillu Shuajbi me i thirrë në besimin e pastër, edhe kjo është, do të thotë, njëra prej tri synimeve, këta ka përmend edhe Ribi ibn Amiri, kër u taku me komandantin Rustum, na Shqip Rustumit, i thujna Rustem, edhe kjo emën fjala Rustem, është, do më thonë, persiane, muna me thonë komandantin Rust u taku, thuët se, kërë ka pitë për që keni ardhin tukën e përsis, ju shok të pejgamberit, me luftu popullin tonë, a i ka thonë, inë Allahe i bita athena, Allahe unë ka dërgu, li nukri gjennase, për të nxirë njerëzit, min ibadet i nasë, për adhurimit njerëzve, në adhurimin e Allahut, o min dikët dunia, ila saatiha, për i ngushtësis kësoj dunjoje, se njëri kërë si besën Allahut, atër dhe thë gjithë shka e lidhë me dyje. Ati a i menanë se veç këtu gjithë shka ka, është në gjendje për centat e vogël kërsh mu bo, kur gjë nuk din me dhonë sado, kur një nuk din me gëzujetim, kur nuk din me ndihmu një nevojtar, kur nuk din me gëzu një halëgji e kështu më rodhë, edhe ju duket se gjithë shka është në rëzik, edhe uamin gjauril edjani ila adlil islami, prej zulumit fejeve të ndryshme në drejtsin e islamit. Përshkak se drejtsi nuk ka përvecë në islam. Kur njerëzit nuk kanë mundësi më ugzu me të mira të Allahut, deri sa këto të mira nuk i shërbejnë në rrugën e Allahut Azzavogjel. Pastaj, të dashur të mi, u balafaqua si çdo pejgamber me popullin e vetë dhe Shuajbi u balafaqua me popullin e Medjenit, duke u mundu me ja usharu rrugën e vërtet, duke u mundu me asharu adhurimin e pastër në Allahun, duke u mundu me asharu rrugën e gjenetit, duke u mundu me ja u iritu rrugën e gjehenemit, duke u mundu me i bind ata që të mos të mashtroni njerëzit, mos të ja u ndërpresnin rrugën njerëzve, mos të i plaçkisnin njerëzit, mos të i vjedhnin njerëzit, mos të i bënin zulum, se Zotit Dhul Gjelal ka vendosë në tokë, se gjithë shka këputet kur të të halohet, përvese zulumi. Mirë po, populli nga të rëstarë dhe në asë një rëthonë, këj popull nuk dëshirante të dinte dhe t'ju bindej dhe t'ju nështrohej urnave të Shuajbit. Atër filloj Shuajbi a.s. me ju full popullit me argumente, duko mundu që t'i inkurajej në rrugën Allahut, mirë po këj popull në vend se t'ju bindnin, ata filluan të mendojnë se si të vrasin Shuajbin a.s. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an nuk kallëzon për popullin e për Shuajbin se ka pas një mrekullit veçanë, si kur se kemi ditë të Salihu,
alayhi salam, o pastaj kemi me marr vesh te Musau, pastaj kemi me marr vesh te Isau. Mirë po, argumentet kryesore që i kishte janë faktet të cilat nuk ka mundësi me i rëzu asnjë element destabilizues që ka mundësi të i rezistoj të vërtetës. Argumentet bindëse u mundua t'i prezentoj pra popullit vetë, mirë për popullin në asë një rëthon nuk i beson të Shuajbit. Madje ata thurën plane për ta asgjësu, për ta vra, madje Allah në Kur'an e përmen se ata vendasën nëse nuk do të mundinin ta mbysnin Shuajbin, të pakten ronë në kompaktësi, në njërë unanime, që ta përzonin nga qyteti tyne. Shuajbin dhe këta ta të cilet kanë me besu Allahun Azza wa Jall. Atër, Shuajbi ju tha se Allahu Dhul Gjelal, përveç se është i hidhruar në juve, se ju jeni njerëz fesatëgji, edhe Allahu Dhul Gjelal e përmen fjallin e Shuajbit, kur i tha poplit vetë, wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha, mos gaboni me bo fesat në tokë pasi që Allah ka kriju të paqë tokën. Toka është e pastër. Mirë pa, njerëzit me punë të tyre të ndyta e ndytësin e tyre e përhapin ma dje dhe në tokë. E Allah nga rahmeti ti nuk lejen se kjo krijesë gjigante e cila është toka, është njera për krijesave të Allahut për të cilin nuk kalon Allah asë një planet në ftyrë do të të kësoj gjithësie, në brenda orbitës edhe gjithë shka e kësoj galaktike që e ka pregadit për të banu, për të jetu, për të adhuru Allahu Dhul Gjelal, si kurse tokën, me gjitha elementet e saja. E Allahu Dhul Gjelal e përmend fjallin e ti, fjallin e Shuajbit, në fjallin e ti, ku e ka zbritët, wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha, e mos gabëni me ndy tokën, me gabimet e juja dhe me mëkatet e juja. Kure kanë komentu, djetartë, kanë thonë prej mëkateve kryesore, që na e dimi është, do më thonë, kreu i mëkatit kryesor, është shirku billa, e pas tyne është ata të cilët i mashtru njerës. Nuk ka gjuna maj madhë se sa me mashtru njeriun. Sko gjuna maj madhë se sa me trathu njeriun. Sko gjuna maj madhë se sa me e trathu njeriun. Se sa me ja vjedh pasurin njeriun. Se sa me ja grabit prone njeriun. Se sa me reziku sigurin e njeriun. Pra ndaj Allahu Dhul Gjelal të regon se si këta njerës dhe të thatë edhe të njëjtë në kohë përvec se i kam po këtë gjunaj, kam posë dhe një gjunaj tjetër të cilin shumë jën talë me Shuajbin, se Shuajbi ka qeni im, se Shuajbi ka qeni vogël, se Shuajbi nuk e ka posë fizionomin, sikur se kam posë ata, kanë qenë populli zhvillum, populli madh, e Shuajbi në atë kohë ka qenë më për nga fizionomia i shkurt, kështu zote ka doshtë me falë, por dhe të njëjtë në kohë, njëherë kanë thirë Shuajbin dhe ata që i kanë besu, kanë thonë, a e dini se Shuajbin është njeri mirë, edhe kanë njësë me lujtë me ta. Një grup tjetër u që kanë thonë, Shuajbin është i keqë, ata tjerë të në që kanë thonë, ja, Shuajbin është burri mirë, ma dje, kanë thonë, është njeri urtë, ma dje, kanë thonë, ata të cilët nuk e ngujnë Shuajbin, ata kanë me shku në gjenem, edhe kanë fillu me i citu fjallët e Shuajbit, edhe mi përdur argumentet e Shuajbit, jo për ty nështru Allah, po për ta në nëqmua fjallën e Allahot. E vrejnë edhe sët, në plëtë raste, ka njerës të cilët i citojnë ajetet, jo për ta citu fjallën e Zotit, për e citojnë ajetin për me bo hajgare, edhe për mu utalë me fjallët e Allahot. Pra ndaj këtë cilësi e kam posë edhe popullë i Shuajbit. Pastaj për cilësive tjera është vëzdër, se popullë i Shuajbit, e përmenë Allahun Kur'an, i në ka thonë, ja Shuajbu, i ka thonë, o Shuajb, ka thonë, ti anamozi ytë, i badeti ytë, feja jote, adhurimi ytë, besimi ytë, dini ytë, po të mësën, ty neve që na me lonë adhurimin e babalarve tonë, me lonë fejnë e të parve tonë, edhe të njëtën ku ty neve përna këndrështan në shqit blerjen tonë, se na kështu, tregjët e ty ne kanë qenë përbet me mongra, por bashkëpunimi tyre ka qenë in dërtum për mbi gënjeshtra dhe trathi. Kush ka qenë me i respektu mi tyne, qaj që ka dit me trathu, qaj që ka dit me i mashtru, qaj që ka dit me i lulu fjallët e tyne me mashtrimet ndryshme. Pra ndaj, Allahu Gjelle Gjelalu hu nuk e duran një popull i cili i mashtran krijesat e Allahut, i cili i trathan dhe nuk ju rrin në besatim,
veprave të cilat Allahu Xhelal kërkon mi unajt në fjalë premtimeve të tyre. Pastaj vëllezër të dashur e vrejnë pra, e njëjta strategji edhe sot është se njerëzit mendojnë se feja nuk duhet më përzi në jetën e njerëzve. Fejen ju duhet me respektuvesh në xhami. Namazi juj duhet më konë në rallë vetëm xhami, adhurimi juj, ibadeti juj, duhet më konë i lidhur vetëm me xhami. Del për xhamije ti nuk i nevoj më konë njeri fetar. Del për xhamije ti nuk i nevoj më konë njeri besimtar. Ti kur të punohesh, ti duhet kur gjusësht me i mashtru njerës, kur gjusësht me i trathu ata, kur gjusësht, ata nuk e thëjnë kështu, po me vepra kështu e thëjnë. Ata thëjnë se feja nuk ka nevojë më përzi në jetën politike, feja nuk ka nevojë më përzi në jetën publike, feja nuk ka nevojë më përzi në jetën e përditshmërisë. Ata kështu e thëjnë. Edhe vëllezërit e dashur pe vrenë se ky lloj mentaliteti, kjo ide nuk ka ka e sodit, kjo ka ide e mëshme, hënës prej kohës Shoaibit, kur populli i kanë thonë çka elita e popullit Shoaibit, i kanë thonë Shoaibit, çka po dën ti mu përzi me besimin juaj, mu përzi në jetën tënde. Ai mashtrojnë njerëz, ai trashtojnë njerëz, ai rrajnë njerëz, ai nuk ju dalin njerëzve në fjalë, çka po dën ju mu përzi me imanin e juaj? Çka po dën imani juaj mu përzi në jetën e përditshmërisë? Kështu që të dashurit e mi, pra kjo çenka njëra prej Kjo qenka njëra prej traditave të vjetra, e cila do të thotë në vazhdimësi e njëjta ideologji, e njëjti me të njëjtën performancë, pra vazhdon edhe sot kësaj dite që njerëzve kjo bëj me dije se ju mundi me adhuru Zotin edhe mundi më konë fetar vetë në xhamiat e juja. Si dilni pe xhamiave, nuk keni nevojë më konë të devotshëm, nuk keni nevojë të jeni fetare ku ta dijuni. Pra të njëjtën fjalë u ka thonë edhe atyre, sepse besimtarët e pak që ishin kohën e Shoaibit, ata nuk i mashtronin njerëzit. Edhe është e natyrshme se nëse një tregtar shet të njëjtin mall me një tregtar tjetër, nëse ky tregtari nuk i mashtron njerëzit, edhe ju ofron mall cilësor, ju ofron shërbime cilësore, nuk i tradhtan ata, nuk i mashtron ata, njerëzit nuk shkojnë me bleta ata që i mashtrojnë, po shkojnë te ata që janë besnik. Kjo është gjë natyrshme. Pastaj lindën problemet. Ti erdhe me këtë fe të re, ti erdhe kinëse me këtu mësime të reja, me këtu ullëzime të reja, ta shkanë fillu njerës me e praktiku besimin e pastër edhe në tregti, e ta shkjo njëve për në bënë zarar, për shkak se nuk po kena në mundësi njerëzit me i mashtru që shi kemi mashtru ma heret, me ju ofru mal të keq në emën të molit mirë, me ju ofru shërbime cilësore, por jo në kualitet, për ma shumë në kuantitet. Pastaj këtu lindën fërkimet mes popullit Shoaibit edhe Shoaibit, deri sa ta menduan dhe tentuan që ta luftonin pra Shoaibin direkt, e jo vetëm ta luftonin, por edhe ta përzenin edhe ta internanin nga vendi tyre. Pra ndaj e vrejnë vëllezër të dashur, e njëta strategji është prej kohës së lashtë, kur popujt e pejgamberve të ndryshëm patën probleme me pejgamber dhe me besimtarët, nëse nuk mundinin t'i vrisnin edhe ti përsukutonin edhe ti maltretonin, ata internonin. Edhe neve kështu, do më në gjdo vend e vrejnë, në gjdo konflikt ku kanë muslimant me jo muslimant ose i vrasin ose i internojnë muslimant, i largojnë me dhunë, sikur se në kanë largu edhe neve, sikur se e në duke i largu dhe sot muslimant sirim për mbi 1 milion muslimant të cilit e në duke i internu nga vendbanimet e tyre. E njëta strategji sikur se kanë do dhe me poplin e Shoaibit, kundrejt Shoaibit dhe besimtarve të ti. Atër Shoaibi alehi selam ju kërcnua poplit vetë duke i thanë se nuk kam bet ko për juve që të pëndoheni nëse vazhdoni në këtë mënyrë, nëse vazhdoni me këtë tradit të ndytë, nëse ju vazhdoni me këtë arogancë, me këtë kokëfërci, dine se Allahu Gjelle Gjelalu do t'ju ndëshkoj, dine se Allahu Gjelalu do t'a zbres dënimin, dhe është njëri prej popujve të cilët Allahu Gjelalu me 3 lloj dënime i ka dënu. Dhe më thonë, është njëri prej popujve të rallë të cilët Allahu Gjelalu i ka ndëshku me 3 lloj dënime. Atër Allahu te bare këtala të rjek vrejtjen për Shoaibin dhe besimtartë se të largohen prej
prej qytetit në fjalë për disa kohëra dhe për disa çaste dhe për disa momente, se ka ardhur momenti për të zbrit dënimi i Allahut. Edhe popullin e Shuajbit e godet fillimisht të dashurit e mi një thatësi e madhe, mungon shiu për muaj e për vitet e tana, edhe prej se largu dalin me dit edhe me muaj, me prit një vranësin, ma dhe ta këshin pasunit të madhe dhe thëshnin se ai cili na jep një myshde se ka dal një vranësin dykun, do të apaguj me kaq dukat. Edhe në atë moment, e shohin prej lartë se u ngrit një vranësinë dhe është duke ardhur në drejtimin e tyre, edhe pikëzimi të madh për shkak se ju ka munguar shiu me vitet e tona, atëherë u tubun krerët e mbar kufrit dhe atyre të cilët ishin armisë të dinit islam, edhe shkuan bashkë me familjarët e tyre, bashkë me fëmijët e tyre, bashkë me partnerët e tyre, bashkë me ortakt e biznesit e tyre, të dashurët e mi, edhe shkuan u strehuan të gjithë. Nën hijen asaj reje, asaj do të thot reje e madhe e cilja e ka plej atë vend, dhe menduan ata se tash do të zbres shiu, mirë po ju ndodhe kundërta, në vend se t'ju qoj Allahu shi, Allahu Dhul Gjelal ju qoj zjarë, dhe i dogjit të gjithë, edhe kush tentoj të ikë prej ati momentit, goditi dënimi i dytë u drillë toka, dënimi i dytë u drillë toka, se s'keshin mundësi të iknin, edhe kush apet tentoj që të ikë, dënimi tretë që i ka plej të gjithë për një herë, ishte një zon i të merë shumë që i erdi prej qilit, një zon të cili nuk e këshin dëgju dhe kush e mdëgjaj, mbeti i vdekur, i shtangur për një moment dhe humbi gjithë shka aja, dhe pas taj Allah Dhul Gjelal e urdhënoj të vije Shuajbi bashkë me ata numrin e vogël të muslimanve që ta vizitoj popullin e dënum, popullin e Shuajbit, popullin e shkatrum, edhe kur hyren në qytet, Allahu e obligoj Shuajbin të ta maj një ligjerat, një hydbe pran gjenazëve të tyne. Edhe ta shtu mune me thonë njerë, që shko mundësi njeri mi full gjenazëve, ki ka ndodhe dhe pejgamberit a.s. në luftën e Bedrit, kur i ka të bu këjtë krerët e mushrikëve në kryu me Ebu Gjehlin, ju e dini kër e ka majtë atë fjalimin, edhe Omeri radhiyallahu anhu ka thonë, e që shko mundësi fjallën tonë me një gjenazët o i dërguar i Allah, ka thonë, asë gjë nuk ju ikë tyne, që ka mundësi ty me të ikë, që ka ty mundësi me të ikë, sepse se shpirtat e tyne Allah dhe Gjelali ka silë të këtrupat e tyne që me ndëgju këtë fjallim të poshtërum dhe këtë fjallim të nënqëmum që une jam duke o bo këtyne. Dhe kështu që Allahu te bareke u teala të regon në Kur'an se si i dërguar i Allahut Shuajbi a.s. ju foli poplit të dënum, tha une tha u mundova që t'ju kthej në udhën e Allahut, e qka kam unë nevoj të mërzit nga për juve, kështu tha Shuajbi, qka kam nevoj të mërzit nga për juve, ku ju nuk e besonin Zotit tuaj, ku ju nuk e adhuruat Allahum tuaj, kur ju i emohuat, ku ju e trathuat, kur ju dhe të thët u rebeluat nga të mirat e Allahut, edhe kështu që tash meritani dënimin Allahut. Andaj, tha Shuajbi, ku është gazi juaj, ku mbet hareja juaj, ku mbet pasunia juaj, ku mbet fuqia juaj, ku mbet, tha, o popli im dështak, ku mbetën ljost e fëmijëve të juaj, sepse i rroku dënimi dhe fëmijët e tyre, sepse i rroku edhe njerëz edhe plesët e tyre, i rroku edhe njerëz të tjerë që ishin, do të thotë, nuk i besonin Shuajbit, të gjithë u shkatruan, të gjithë u dënuan, dhe tha, ku mbet hareja dhe zeli juaj dhe puna juaj dhe angazhimi juaj. Prandaj kjo është pra historiku i popullit të Shuajbit, popullit të Medjenit. Elus Allahun të baraka u ta'ala, që Allahu Dhul Gjelal të na mbroj, edhe thujnë djetartë, nëse në një vend prezentan mashtrimi, prezentan trathtia, prezentan, dhe të thëtë, veprat e liga, i mashtrojnë njerës, ajtë që shetë e mashtrojnë ato që blenë, ajtë që merë punë, e mashtrojnë ati që jepë punë, thëtë kanë hise elemente të poplit të Shuajbit. Prandaj ajtë që ka godit atë, ka mundësi ty me të godit, dhe ki kujdes, sepse më mirë është me i përngjo popullit besimtar, sepse me i përngjo popullit dështak,
poplit jo besimtar të cilin Allahu Dhul Gjelal e prezentoj në Kur'an për Shuaibin alaihi salam. Allahu edin mas mirë të aty ku kam qëllu, falendere Allahun që ka qenë me mshirën dhe rahmetin e ti, kurse aty ku kam gabu, Allahu më falë të të metat e mija dhe të juja, dhe gjunat e mija dhe të juja, Allahu i falë tja rabbe, e Allahu në alesoft jetën e kësaj bote sa të qëndrojnë për mbi shpinën e tokës, Allahu në mundsoft tja rabbe me dal me iman për kësaj dunjaje, e inshallah Allahu azogjel në mundson natën e vorët sfaqe bardh më taku me nekirin dhe munkerin, dhe ja rabbe në ditën e kiametit, Allahu të na bashkaj me pejgamber e shuheda, innehu veliu dhalike, wal qadiru alej, subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alel mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Në javën e arshme, me lena Allahut në gjarja dhe të regimin bi Jakubin a.s. dhe Jusufin a.s. Falim dhe shumë vëmendje, e dhere atër, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.